Pa tjetër që për mu është emocion mori këthy këtu. Kjo fush kam dhonë gjithka dhe është fusha ku unë jam rritë. Kështu që pa tjetër që një jem emocionume, jam e lumtu që pash ekipin dhe ekipi ma shpërbliu me fitore. Kështu që rëndësishme është që ekipi mori 3 pikt. Pa tjetër ardhja ime është për ekipin kombëtar, sepse kemi një grumëllim pas 2 ditës, kështu që shpeset na eci mirë. Si po shkojnë ditët turke? Mirë, duke çdo ditë ekipi i ri, besoj se duke çdo ditë më tepër ambientohem edhe më shumë dhe shpresoj që shumë shpejt gjej edhe golin. Ka ndryshim të madh mes kampionatit shqiptar dhe kampionatit? Të drejtën shumë ndryshim të madh, sepse është kampionati i investuar, të gjitha ekipet investojnë në futboll dhe investojnë në blerjen e lojtarëve, dhe them drejtën është shumë kampionati i fortë dhe i rivalizuar, por që ne jemi në vend parë dhe shpresojmë vazhdojmë kështu edhe drejt fitores dhe sigurisht fitimit të kampionatit, sepse ky është objektivi kryesor. Me çfarë kemi parë në media që kanë bërë një pritje mallështore? E kënaqur për këtë? Galatasaray është një emër i madh në Europë dhe një ekip që respektohet nga gjithë, kështu që patjetër që ndihemi kënaqur, çdo futbollist e ka ëndër dhe e respekton, pra mënyrën se si e respekton lojtarin, por që për mua është e rëndësishme ajo që do jap fushën e lojës, jo mënyra se si mund të prezantohem apo gjërat e tjera. Mund të jetë trampolinë Stambolli për Mekedonin për të kaluar ndonjë skuadër edhe më të madhe. Për mua Vllaznia ka qenë gjithçka dhe unë kam treguar gjithmonë që unë edhe për para nuk e kam ndërru kur Vllaznin, pa tjetër që ndryshimi i ekipit ka bëjë thjesht desha një eksperiencë të re, edhe kjo ishte arsyeja që unë u largova dhe qojëm rrugë tona mund të bashkojnë sërish shpejt. Do një rikthim të mundshëm pas disa vitesh tek Vllaznia? Se di, për momentin e tashme është Galatasaray, sepse ndollëm atje dhe rëndësishme është që t'jap më të mirën atje dhe të shënoj ose t'jap të shërbej sa më shumë ekipit, sepse për atë jam atje. Fortesa Berisha është marrë nga Malisheva për t'ju zëvendësuar juve, shënoj sot 2 gola, por në intervjisë me Metin theksoi unë nuk mund ta zëvendësoj kur Mekin. Realisht e rëndësishme është që më vjen mirë që Fortesa në neshën e parë ka shënuar dhe unë Fortesën ka vite që e njoh dhe realisht i uroj gjithë mirat në futboll dhe në karrierë sepse ka një karrierë shumë gjatë përpara, por që e rëndësishme është t'japi më të mirën edhe të vazhdoj të shënoj kështu edhe uroj që dali shumë mirë.